Do me thonë, shkove në Australi, fillove të punosh, studiove, ndërtove jetën tënde, bëre familjen tënde, fëmijët tu, pas sa vjetësh vendose përsëri të kthehesh në Kosovë. Pse? Me çfarë qëllimi u ktheve dhe si ishte ai kthim? Jo, ne e bëm një tentim, do të të quaj tentim, do të thënë 2015-ën, unë mbarova studimet edhe u kthym, do të thënë në Kosovë. Po, u ktheve për të jetuar përgjithmonë. Absolutisht po, ashtu. Po, gruaja, do të thënë Moza, mbi Moza ka emrin, ajo thotë, gjo, thotë, situata thot, jo dha aq e lehtë, do të thënë kur kemi jetuar sepse kur u feju, fillimisht jetuam do të thënë një vit e gjysmë të bashk. Ajo punon, unë punoj, edhe kështu kishim një standard fantastik do të thotë jetës. Po kur kthym 2015, nuk kthym do të thënë vetë pas sa vitesh? Pas po i bën 2007-2015. Okej. Okay. U kthym do të thënë me dy fëmijë. Pas 8 vjetësh. Po, edhe momenti kur kthym ne u vendosëm për shembull në këtu në Prishtinë, në Breg Diellit, edhe si tam, situata komplet kishte ndryshuar. Infrastruktura ishte nga kesë më e madhe komunikacioni. Edhe përpjekjet tona për shembull dal sikur dilshim në Australi për shembull merr karrocën e fëmisë dhe dinë ato. Ai ishte sfidues sfidën vetëm. Edhe dal nga dal pak sa u mërzit ajo. Po kishte edhe një hall tjetër sepse ajo në fund fund gjithnjë e ka pas domethënë ëndrat e saj kanë ndërtuar që të jetojnë në Australi, punojnë të jetojnë në Australi, më çfarë është e lindur në rritur në Australi. Megjithatë domethënë është shqiptare e Kosovës, është qyteti Dravecit, është një si të them kështu një aeroplan vetë, është punëtore jashtëzakonshme, është një jashtëzakonshëm për mua, normalisht mendoja për shoqërinë, po kjo është ka qenë rasti kur ajo u mërzit ra, dhe më thënë atë situatë. Ama kur erdhe ti këtu, gjithçka që pate atje i shite. Po. Në mënyrë që të vish këtu. Po. Dhe tani u bëre pishman. O, unë nuk u bëna pishman. Ta të rëgoj një rast, kur kam shku dhe më thënë Prishtimi marë gjanët e mija, dhe më thënë prej banese që kishim majtë për të 4 muaj aty, ka qenë momenti ma i zorshëm për mua, emocional. Sepse me vendosë dhe me thonë me lëshu vendin tonë, kur gjithmonë e ke ushqy vetë vetën që t'jesh prezent aty dhe t'japish, dhe me thonë kontributin të në qëfar do qofta i definitivisht pozitiv, a i ka qenë moment shumë i zorë shumë. Dhe me njerë, kur dola jashtë për e thire i mozën, për e thonë tash, ka kalu shumë ko që nuk kam qajtë, tash, sot kam qajtë. Edhe, o për isha veç vetë, së më pa kush. Edhe këshu që a i ka qenë dhe me thonë momente që kjo do të mund të bre mozën se ishe shumë e mërzitun. Shumë e mërzitun. Ma dje baba me një momentu më skejoj, kështu më thot, Beqirë thot, po e shumë mozën, thot shumë e mërzitun. Qa plan e ke? A be thëm thash, bab thash, po në kemi arë kështu, në kam bërë studimet a dje, mozën është e gatshme dhe më thot që të futët në punë, punojmë këtu, të stabilizojmë këtu. A i tha, gjotha. Po e shumë shumë e mërzitun. Në është ato të pa mërzitët për babën e për nanën, për familjen. Thashe, e qka unë? E të më mërzitë, dhe unë kam familje këtu. Po, ajo ishte, dhe më thonë, vetëm pak me nga cëmu okay. Mua betin. Për sëri shkove në Australi. Vendosëm do të dhe këthy më brenda një jabë dite. Dhe për sëri shkon në Australi, për sëri ndërton jetën atje, për sëri i blenë gjithë nga fillimi, pa. Për sëri vendos pas edhe një herë 8 vjetësh me u këthy në Kosovë, edhe vjen me jetu në Kosovë. Pse kësa i rave? 2018, dhe më thonë, ne patëm fatë në erdi një jetë edhe një vajzë. Kësaj vajzë i dha me emrin Morina, dhe më thonë me emrin e fisit i dha shësaj, dhe tashi ajo Morina Sokoli. Kur edhe kjo një jetë, ne ishim vetëm përpjekjet e përfundimtare, dhe më thonë, që të kryojmë një start-up që i thonë, dhe më thonë, një biznes që për vetë se neve, dhe më thonë, financë, mas pari, dhe më thonë, kështu, emocionalisht do të në stabilizoj, po dhe financiarisht, do të ndikoj, do më thonë, edhe në grupet caktunit njerëzve, në këtë rasi që është diaspora, shqiptare, shqiptar, do më thonë, lokal, që ti ndihmojmë paksa. Tjemi, do më thonë, si të temë kështu, fërkema tona të vrenë, do më thonë, në shoqërinë këtu, edhe në diaspora.